zbatuar me federatë. Ai do ta di ligjin. Në momentin që do ta di ligjin, është përgjegjës për zbatimin e ligjit. Personalisht për çdo policë. Do vi vetë drejtor. Policia do na tregoj me ja tregoj gjykatësit me fytyrë sa kush është disa cilina ata ata kanë ashtu. Ata i kanë numra do vi vetë drejtor na tregoj me në gjykatë apo gjykatë se kush janë gjithë. Po ne do ta di këtë parlament tek kuvendi me shumë të sotme. 4 minuta për para kontrollit të policia. Shikojmë mos apo me pesmarrje jo të lartë për të qytetarëve. Jo për faktin se disa ishin prapë ishin vajtur në shtëpinë e tyre për të pushuar për shkak të ta qenë ditë gjatë protestave dhe për të rikthyer sërish. Ndjem ca momente të ftohtë në pagodën e Varshavës. Edhe tani ndjehem personalisht më tan më ngrohtë. Çfarë presim për orën e vjetër? Shikoj. Gjoja e parë që tani se nga pikpamja, nga pikpamja për të tani, një gjithë tjetër. Kryeministri duhet të kuptojë. Edhe si kur ta shpëndaj këtë. Kudhe me gafë të tjerë dhe shpëndaj më tezë, ne i këtë shpëndaj këtë. Nuk e shpëton këtë gjithë. Pra nuk kemi një halit ti. Halit ti janë qmime. Halit ti janë lege që ka marë. Halit ti janë lege që mungojnë. Nojnë nuk e shpëton këtë dobë. Sepse në qovë nafa të shkoj prapë 2500, tu do kesh prapë me 20.000 vetë. Pra, në qësa e mendon se të shpëndajt e kësaj proteste, këtëson gjithë gjëndje, dhe pasaj tani jemi në luturi, jo nuk jemi. Nuk do t'jemi, pra, a i nuk do t'jemi qëtë. Dhe në moment që procesojnë të gjitha, kërkesa që janë, si pas, një standardeve që kanë bërë për të tjera, mëse nuk do t'jemi në gjithë matë, s'kemi kua si gjithë. Ose, nëse se bëndot, thot më la t'iki. T'iki mërë zotri, sepse s'ka humbur Shqipëria për njerëz, që din drejtohem, nuk ka humbur. Po nuk mund vetëm ne pengë një lunatiku që vepron sipas tipit të hënës. Lloji të hënës është lart. Se kjo është vëllai. Ka Shqipëria njerëz, më po e bën. Po e bën që ti vinë ndim këtyre njerëz. Po e bën që të rregulloj që çmimet të mos abuzojnë të gjithë. Po e bën që të kompensoj për lënë taksave të shtuara që ai merr. Po e bën që ta rregulloj të tregun që mos ket manipulime. Po e bën që ta liberalizoj tregun e naftës, mos ket monopol oligopol. Po e bën mos zotri. Po se bën shiko rrugës e ka ky vend sa të han qend. Njerëz të zot, njerëz të aft, njerëz që duan këtë vend sa duash. Pra nuk des këtu. Dhe nuk e shpëton kryeministën se u shpërndam ne. Nuk e shpëton. Pra nuk shpëton. Do të vazhdojmë kjo gjë. Pra ai ne do të jemi këtu. Në momentin e parë do kesh naftën prap 2500 lekë. Tu i ke më njerëz prap. Se nga zero erdhën, nga zero do vin prap. Që që nuk kesh përton, kesh përndarja kështë, shkohë të shumë, sa i mori qafa ta, sepse ata të rritë të duhet përbalë me paticimi. Gjeti me fakt, lajmi që nga dha Pano Soko, në përgjitë edhe drejt për drejt maraton nga protesta në bulevard e bëshmurët e këtombit, këtë në fakt e në grumbullimin të ideve dhe formatimit të një Dikë
Por mos bindje me leje. Una, kur të duash, hajde e merë.
Kur të duhet do ta shohim pastaj. E dëgjuat media çfarë do ta shohim pastaj. Më ke. E dëgjuat media. Ora kemi leja bos kemi ora sa shoqëroj. E dëgjuat çfarë do ta shohim pastaj, përcinoj që detaj. Ua. Do dalin një mangut në Shqipëri. Po the pastaj do ta shohim. Na jemi vetë. Po. Ku dëshmi? Çalishi ka skel, më çalishi ka skel, jeni boshë sharak fare. Çalishi skeli se po flet këtu tash ke skel ligjin thot. Ora ça dukemi ne ignorant, dukemi ne këte. O vllai, më shkollat gjithë tonë. Ke kam bë më shumë shkollë se ti unë apo? Do. Kam bë shkollë trego ligjin këtu. Po nuk je servil, prandaj ai e. Po çfarë lidhje trego shkollë më? Nuk je servil. Tash po po shkoj. Ti zi me lexu grasi me ne më shumë. Ti ke Po, do shkojmë, do shkojmë. Jeni në kundërshtim me ligjin, po shkelni ligjin. Ju lutem mund ta hapni rrugën? Kemi leje për të zhvilluar protestën. Ka mundësi të kemi një përgjigje nga ju? Ju lutem mund kalojmë. Oficer, po patjetër, do shkojmë patjetër. Protesta është fajësore totalisht. Patjetër. Jeni njoftuar, më jeni njoftuar. Ora jeni njoftuar më. Fajësor. Cila është arsyeja që ju keni zbatuar? Që policia shtetit përballë Policia shtetit që paguhet nga ne, paguhet. Është shtet policor, edhe nuk pyet as për ligj, as për popull, as për gjë. Thjesht është polici private e një individi, quhet Edi Rama dhe si ti teget Edi Ramës, çohet mjes Edi Rama thotë do bëhet protestë, ne lejon protestën rregull. Çohet mas dite, nuk lejon protesta, fillon zbaton policia shtetit që është bë polici private dhe nuk është fare, s'ka lidhje fare me shtetin shqiptar. Janë pron private e kryeministrit, kaq. Ka marrë punë. S'ka më shtet edhe s'ka institucione këtu është. Ne ndalojmë ne të drejtë për të votuar. Ne duke bërë një ftim zyrtar, cila është arsyeja që ju votoni? Ju lutem. Kush janë këta? Ore, kush janë këta persona të paidentifikuar mbrapa, pa uniform, pa numër apo çfarë? Po, tamam. Se lejohen ata. Civila. Kush janë ata? Kush janë? Civila, kush janë? Nuk më intereson fare, pse lejohen ata dhe unë jo? Se lejohen ata dhe ne s'lejohen. Se lejohen ata dhe unë jo. Janë njësoj si unë më. Nëse janë civila të tregojnë kartën. Tregojnë kartën ata që janë civil. Lat kokrën e namit. Bravo! Bravo! Ore merrni lek shtesi për këtë që bëni më. Ju japim paga bonus. Jo, s'ka shtesa. Ore merrni paga bonus. Do paguajmë. Ore jeni për ta vrojt nere. Ore ju s'jeni interesi. Kam nga 3 muaj pa marr orë shtesë, nuk e di. Vetëm s'kan çfarë bëjnë kush me familje. Më zi nga neve janë këta që janë në respar. Pa numër këtu prapë. Me byreko i kam parë, me byreko ore. Në 8 orë ore, 2 byreka. Edhe byreku ka vajtë 1.000 lekë tani sa anë. Mund të hapni rrugën të vazhdojmë. Vicë na lejoni të protestojmë, vicë, protestojmë për familjen tuaj. Dhe për familjen tuaj, si kemi ditë të tjera. Po ju jeni në dyqan morë komo familje. Po fal. Po mamë, vjen në dyqan. Apo jo për ju kanë. Repetë një radhë policë, na gjal pa se vajti me 10.000 lekë kila. Po të rrojmë deri pak shpejt se ka deklaratë. Ape. Shto aty më flet. Okej, hajde. Sotri, mu të përri një përgjigje. Drejta jonë është përkaluar... Ku din me falë ato me, o zysha? Unë vazhdojmë, nuk duhet ju prej për minutën të tjilë, atë në vëndohë. Ju lutem, unë nuk duhet ju prej për minutën të tjilë. Koda tjilë. Së përri. Ore dhe një krevate, tre vate. Po, po! Supa po mjel! Kjo është problemi. Shumë mirë, shumë mirë, ajme pim falja. Ajde, ajme pim falja, se ka lek është, ka lek, me më shpurgjët me ne. Ju pasu për ju, më shpurgjët se shturë me lajtë. Ju marë prek me gjithë, so keni ngrënë me prek me gjithë, e kuptoni apo jo? Së shturë, së shturë. Ka shku breku 400 lek.
Ku ka ka 100 lek burek? Ka 400 lek burek. Dallë është jo, vetëm po ta marrësh mbas ore. Ose mbas kuqan. Mora 400. Ta lidhim vot kalojmë aty në sinjal. Do kem 2 ditë. 33%. Do kem 2 ditë pa ushitur. Se nga kapu kriza. Prandaj kanë gati. Pra burek me gjithë tani fiton. Po i bani çot shtëpi. Prandaj sunë nga burek çfarë unë kam. Jo, mos sinqeritet është realitet mo. Ja nga 2 vinj një kokër çep. Po, ju që mëzini 500 lek djathe keni jetë me rrugulluar, edhe ne jenë a luksa për juve. U bashkoni se dhe polita nga dy bjurek po hajë. Mjeli 1 gram 120 euro, e pasë. 70 euro për zerra. Do më marrë shkomandat. Merëm komandant, se të i ketë rrugulluara. Gjera. Në budala jam këtu. Komandantë ka rogën më të ulek në rajon. Kapelja e komandantit... Po, 30 vjetë e kam gjallë të gjallë oficer, policie dhe nuk kam marrua shpi. Shumë edhe fmi se pakuan më shtrejtës që të gjithë në vëndë në Balkan. E di shumë mira, i musmata ja, i ka kolegë. E gjallë ati të dojnë e komandantit në gjatë e shumë. E? Firmat, gjasin firmat, gjasin bilanse. Unë tender është. Kata! E provokon një situatë që nuk është në jemi që një 12 por që jemi falsor. As gjama, as pull, as kena tyë. Ato të rrëtë të kalonë të vesh plakë. Moj familje kanë dhe ata moj tyë. Moj kanë urdhe, dhe shu shtarak. U shtaraku ka ndryshe liti, se ka si puna jo. E ka, po nuk ka buhet u shtaraku me të shtyfje me të kam bretet të kash. Po nuk e zbatoj urdhe në arestojt aji. Gjyqë u shtarak e pa. Nuk arestojt aji, se shimbrojt aji. Arestojt me unë dhe ti që dalim tu, për buk në gojës dalim. Ne, kena apo s'kena buk? Po këta se din këtë gjerë. Hajtë se jemi të rezikëshëm, ne. A i po këzonë një linë e vërë, të kanë përë. Tani media për shumë mund dojtë lëvizja, aty së lëvizdo të së E shperandori e ramës të ndë. Keni punë me ata në vata ka punë në vetë, shkemi në qitë, tani jemi të kohë vata Kam një tabel, kjo tabelja thot përqindja e të ardhurave ditore për blerjen e një litri naftë. Shikoni pak me çfarë vendi jemi ne. Jemi rënditemi me Mozambikun, me Zimbabwen, me Afganistanin, me Ruandën, me Nepalin, me Tanzanin, me Zambia, me Senegalin, me Sudanin, me Etiopin, me Haitin, Kamerunin, me Indin, me Kenyan, me Ganën, Bangladeshin, Pakistani, është edhe Shqipëria. Pra praktikisht turp. Jemi në mes të Europës, zemër të Europës, edhe jetojmë si jemi në Afrikë. Kemi shumë respekt për ato vende, mos i gjykojmë se hallexhin janë ata si puna jonë, po jemi në mes të Europës, jetojmë si në Afrikë, Edhe nuk lejojmë njerëzit protestojnë për drejtat e tyre dhe prapë si shoqëri nuk e kuptojnë. Ore, është qesharake. Ne duhet jetonim shumë më mirë, po është fakti faji një klike politike e i qeverisë e tillë që është e korruptuar nga mjesi deri në darkë, që shkakton se buxheti i shtetit 1 miliard euro vjedhje çdo vit, edhe ne jetojmë këtë gjendje. Policia ndihmon këtë lloj sistemi. Populli, ajo pjesë që tenton të reagojë,
nuk lejohet ndalohet nga policia, edhe themi pastaj pse jemi kaq popull halexhi, pse jemi kaq popull problematik. Po e sjellim Afrikën këtu vet, jemi ne shqiptarët. Qeveritë që ne mbështesim, këto janë. Presidenti i shtetit zbarkoi këtu patjetër. Nuk ka asnjë vjetje. Patjetër do të vinë këtu. Unë kam një pyetje për kryeministrin e vendit, i cili po përpiqet që të përplasë policinë e shtetit me qytetarët, e cila ne s'do donim kurrë. Absolutisht ne i mirë kuptojmë, është urdhër, por urdhër jo për të ushtruar dhunë. Ne e kuptojmë dhe e mirë kuptojmë pjesën që ata janë këtu sepse i kanë detyruar të vinë këtu. Jemi të bindur se dhe ata paguajnë të njëjtat çmime shtrenjta po si ne, por i bëj thirrje Edi Ramës të mos përdor gjithmonë njerëzit të cilët ti përplas me njëri tjetrin. Prandaj do t'ju kërkoja më shumë mirëkuptim, ne ju mirëkuptojmë, por ju duhet na mirëkuptoni. Nuk duhet zbatoni. Ne kemi marrë një leje, një njoftim, kemi bërë një njoftim dhe do zhvillojmë një protestë 24 orëshe. Prandaj kërkojmë nga ju mirëkuptim, siç ju kemi respektuar, siç kemi bërë një marrëveshje dhe ka qenë protesta më paqësore, siç ka qenë protesta e respektuar deri në pikën e fundit, ju kërkojmë të hapni rrugën dhe të vazhdojmë protestën siç kemi lajmëruar. Faleminderit. Ta nuk duhet zbatojmë urdhra antikushtetuese, ta faj. Do të ishim fajin këtyre. Nuk duhet zbatojnë urdhra antikushtetuese me valla. E kam marrë nga drejtori policisë i thotë, o zotri, unë nuk e zbatoj urdhrin tënd. Pse do të thaj? Sepse je në kundërshtim me kushtetutën. Është urdhër politik. Është patjetër është urdhër politik, është qartë se urdhër politik. Unë duhet të më kuptoj këtë. Hapta zi dhe qartë është urdhër politik. Jan bind, jan bind, unë duhet të më kuptoj rani. Patjetër. Do mundohemi të më kuptojmë sa të mundemi, po janë shkelje të kushtetutës. Është shkelje të kushtetutës. Shkelim për policëve do i flasim nësa ta s'punane. Ne duham të kalojmë ne, realisht ne duham të kalojmë. Ne do ushtrojmë të dhe të për protestuar, vazhdojmë të në regullë e zjatë në shumë. Hajtë pra se e këtë registruar fiturën time në përmedia dhe shumë së pëshifë po së të registruar si prishin të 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 Me një milionera. Jo. Do të një përgjigje të duam nëse jo oficeri, jo e përgjigjes për gjithë ta. Pse po na mban një kuta në sali të protestoj? Oficer. A është oficeri këtu? Jo, gjithë janë në sajt, as ka oficer. Jo, ai e ka ndryshë. Ka se zgjë. Kapelen. Ka 500 euro ai kapelen. Ka 300. Po, i kanë firmuar të kapelet. Një përgjigje duam, një përgjigje. Pse po ndalon?
Kishe protest partije, këta kishin hapë direkt. Durohe, qenë që më nuk po jetohe. Jo më nuk durohe, qenë që më nuk po jetohe. Që nuk kanë punë me protestën. Ta që, qdo protestë, policia ka të drejtë të caktoje një përgjes, një oficer policie përgjes për këtë. Ku është e oficer policie që vjenë? Drejtori, zëvezdrejtori i drejtërisë të Tiranës, sa po dha të një intervjisë në duket Rogne, që tha që në nuk i kemi të nërë protestë. Qëtë që të tha që të nërë që të ka qenë tortuarë? Qëtë ka shkip një gjithë? Për qarë syrë, ku gjenë këto, ku gjenë këto, ku është të skipë e bada të zezë, që me të tikin nga atje e të vipësu, ku është tërtoarë, që nuk rejohër. Të, një oficer, të të një policisë, të të në mikrofoni policisë, ku është oficer i policisë për gjenë që të thotë, nuk rejohër për këtë arsyrë, që të adinë gjithë. Kjo është për të që të e kam në qëtë vjenë në konferenë shtipi, është thënë që nuk është protestë rusë, nuk kam dalë për rusë, kam dalë vetëm për bakëri, për dignitetin më të pari, dhe për bakëri e gjithë popit. Dhe në këtu nuk kemi asë një nuk është që të përdojë rrënë, asë ose të përkabinë. Kemi të drejtë! Dhe dhe këta, në qofë të gjadin, është vajin. Kemi të drejtë! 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 Kemi
që thotë, nuk të jo që të rishë të toarë. Të pëse nga kanë gjithë të toarë? Pa e gjithë. Ma thënë edhe pëse nga gjithë të toarë? Që e fyre? Apo ju kërishë të rëzija ti që këme e skorë një nga dusë, e këtu ishte protesta ishën të qimi dhe a i qëtë të bërë galatë në zabratirë dhe që në dha njënë protestat. Pse na kam shtyrë? Bëj di komunizëm.